Naim Frashëri, kënga e 18, Qerbelaja. Dielli ishte duke përmbysur, dita ishte më të ngrysur, qielli tërë ishte nxirr, jeta ishte bërë errësirë, e vërteta ishte drobitur, gënjeshtra ishte rritur. Kështu dukej në të parë, dhe nga puna që kishin ngarë, mbretëronte Mavieja, s'kishte bënte Fatimeja. Imam Hyseini ish vrarë, Jezitit i vinte mbarë, kishte mundur Sufjani edhe Shimri e Mervani, kishin mundur Perëndin edhe Muhammed Alin. Po kjo nuk ishte vërtet, ish një erreme jetë. Imam Hyseini fitonte dhe e vërteta mbretëronte. Imam Hysein ishte nderuar, Jeziti ishte shkretuar, Hyseini mirë nder për jetë, Jeziti nëmën e shkret. Hyseini kish Perëndin e Jeziti djallëzin. Për Hysein më përgjërohen, në dashuri ta përohen, edhe sonte njerëzia qajnë për ngjarjet e tia. Jeziti me gjithë shokë nëmën ka në mbi kokë, dhe këtu dhe ndati jetë dhe ndaj Zotit të vërtet. Kush do Muhammed Alin edhe beson Perëndin, do Hasan e Fatimen dhe qanë për Imam Hysen, nuk bën jezitërin, djallëzin e ligësin, se ata që janë vrarë e ranë dëshmimëtar, ranë për një të vërtet, që ajo në nderon në jetë. Armikët e mallkuar se kishin kuptuar që ata zotërin që u vranë e nderuan Qerbelan. Atjet tek ra Zoti ynë edhe gjithë gjak e mbyn, vete dhe sot njerëzia, falet nër këmbët të tia. O lule, moje vërtet, të qofshim fal për jetë. Zotëri, ju kini vuar, neve na kini nderuar. O vëllezër shqiptar, pa qasuni duke qarë, dhe mbani zikët të ditë, tu të zbres nga Zoti dritë, pa kujtoni Qerbelan, gjithë zotërin të tanë, me të lënë në këtë jetë, Imami Zoti vërtet, shpirti madh vaten e Zoti, tek kish qenë dhe qëmoti, gjeti atje Perëndin, edhe Muhammed Alin, edhe Fatimet e Hasan, e të mirët anë mban. Të liqtës ishin përzjerë, ishin gjithë në skëterë, në shumë ishin mundime, dënëm e në mallkime, si cili kish një mëndzyrë e një fytyrë të ndyrë. Njëri ish gomari zjebosur, tjetëri qeni kromosur, se njerëzi su kishte mbetur, vetë poshte kishin hedhur. Kshu ish natë të vërtet, po këtu në këtë jetë armikët ishin gëzuar, punën e kishin baruar, kishin nga Jeziti shpres, ndaj u bën të pabes. Oh, mandja sa i gënjente, se dini në çdo t'i gjente. Imamit kali sindaj, hingëllinte sa mënçaj, aqë shumë hingëllinte sa Qerbelan e trondite. Armikët gjithiran e goditnë e do të se vran, pa iku me ngullqim shumë, i plagosur e përlum, erdhi e qëndroj më derë, hingëlliti dhe njëherë. Gratë e varfëra e pan edhe të qarit ja dhan, ndënj i qarët e i qetë, i rith të gjakë ta të pjetë. Fëmia gjithu të merua dhe krejt kalit u lëshua, me të madh mallëngjim qanë edhe kalit kshu i thanë. Ore kal, o kali shkret, ce bëre trim në vërtet, ku është nderi njerëzis, shtyll e gjithë mirësis, mjerë neve se si mbem edhe këtu çdo të lem, që shërë kjo e zezë dit, që u haruan mirësit, ko e shkret si u ndërua, e mira gjithu mërgua. Ah, o mite zezamit, i bëre gjithë Jezit. Njeri mik sot për sot mbeti, u harua Muhameti, Aliu me Fatimen, e Hasani me Hysen. Çka bër makutëria dhe e nëmura djallëzia? Qyshe e pas kemi thënë, që kjo për derëzët tënë? Ka që bura këtu lamë, mjerë neve me së qpamë. Këtë malë, si ta durojmë, ç'na duhet të më të rojmë. Zoti malë, Zoti mirë, falë na durime mëshirë. Kshu qanë me gashërima, me lot e me pshërëtima.
Kali dëgjoi këto fjalë dhe iku e mori mal, njeri se pati atëherë atë kalëthin e mjerë. Gratë ishin në të meruar, as në gjumë ishin as zgjuar, pa thirë, neve ku jemi, pas këtaj të gjallës vemi, dhe ju derdhu ushtërisë si rebeshi Perëndis. I huaj grati zuri brënda në tendët e shpuri, u tha, hyni brënda, rrini, ju dhe Zenel Abidini. A ju vetë ndenjë më derë njeri atjetë mos lërë. Gratë donin të lëftonin, zemrën do të se pushonin. Armikët e gjithu dhanë, bënë plaçkë gjithë të shpanë, s'lanë gjë, po gjithi mblodh, i ropë në djajt e i vodhë. Shimri me shok të tjerë, u lëshuan me njëherë, të huaj në shumë e shanë dhe atë nga dishebranë. Po a ju vdekjen se dinte, dore vdekje se zinte, Zenel Abidini ku është, thanë apo zdel se pangushtë. Nuk e kishin për të lënë, po Zoti se kishte thënë, pa ata që ishin pendohur, fajin e madh e kishin njohur, thanë. Mjaft këto që bën, këta që mben t'i lëmë, në mos po do të qëndrojmë në mes të në të lëftojmë. Armikët u trem në herë, se mos bëheshin lëverë. Kshu i mësoj Perëndia, pa shpëtoj syresh fëmia. Pastaj u ngrit ushtëria pas atyre dhe fëmia, dhe ai njeriu me besë, muar udhën e qofesë. Fëmia fort shumë qante, kur e la në qerbelan, çla atje fëmi e mirë, bura me emër e të ndjerë. Nga shpresën e njerëzisë, gjithë miqtë e Perëndis, gjalljen nuk e donin, ato vdekjen në kërkonin. Zenel Abidini qante, me gratë bashk e zimbante, mallin gjim nëse duronte, doj të vdis e të mos shkonte, po a y që pru hezhinë, zu Zenel Abidin. Ti prure, tha Zotit besë, kushdo që lind do të vdes. Kështu tha dhe gjithë kaluar muar udhë duke shkuar, me zëmrët cope thërime, me helme me mallin gjime. Ky Zot fëmijën se e shihte, po atë njeri se njihte, i shërbente gjithë vetë si shërbëtori vërtet. Në kohë të ligësisë, kish njeri të Perëndis. Fëmia se njih njerin, vallë angjëllit e zbrinë, a e kish dërguar vetë Zoti i madh i vërtet, se zogut që mbetet shkret dhe i varfëri në jetë, ja bën vetës e folen mirësit e ti selan, u tha Zenel Abidini armikëve, ku na shpini, në qofe e në sham thanë, dhe i muar e silan. Unjet nga malin dhe rëza, e vjen në fushët të lëza, imamit ju afërua, pa qau e u elmua. Qep në me gjak duke ngjyer, e këmbët duke lyer, iku me vrap moridhen, duke qarë Imam Husen, i rapas edhe pëllumbi, duke ikur si plumbi, me vaj e me ulërim, me të madhe psheretim, më të gjitha anët vanë, gjëmën miqet u dhamë. Pëllumbi i bukur me besë, ndënjë mi varë të Fatimes, pa po qante në mëronte, nate dite më spushonte. Me shumë shok erdhi Ymeri, po më pak u kthye deri, se të shumë të ju vranë, pa ndaj shumë shokë lanë, të vinin dhe të vrarët që ishin derë si trarët. Djajt e tyre i mbuluan, të mirët i lanë e shkuan. Po pshatarët dëgjuan, ngrin gjithë e smënuan, bura gra e fosh një van, i mblodh tok e i shan, pa me të malë deri vun, po, dhe se të shtun. Armikët e mallëkuar kishin marrë duke shkuar kryesit e imamit, ja shpinin deri të shamit. Edhe shokëve të tjerë, kryet ua kishin prerë, pa dhe ato bashkë shpun. Po, e madhe pun. Ymeri natën e parë, atje të kishin rarë, pa në ëndër Muhamen, Hatixhen e Fatimen, Alinë dhe Musan, Meriemen e Isan, Imam Hasan e Abasnë dhe të anë Sadive Kasnë. Erdhë gjithët e helmuar, kokët i ngrinin nërduar, pa i puthne i përkuan, shumë qanë e mallkuan, u dha dhe një madhe dritë, e nata u bësi ditë. Muhameti duke qarë e kokët duke parë, gjithë armikët i qërtonte, u ep nëm i mallkonte, të mirët të gjithët shanë,
i rinin atje pranë. Dhe një kordëtar i parë shpak kërkonte të marrë. Vije një zë nga Perëndia edhe thosh si vetë dia. Zoti është me të mirën, nuk është me egërsirën. Do të drejtën, të vërtetën, se me ato e mban jetën. Të ligën kush ta bënj, më së fundi do ta gjenj. Të drejtën kush ta lër, në errësirë do ta bjerë. Udhën e drejtë e pat, pse se mbajt, po e lat? Ai që bën ligësit, bie në të madhe shkit. Djallëzi e legësia është larg nga Perëndia, edhe gjithë djallëzitë s'dalen kur në dritë. Zoti u tha të gjykoni, me të drejtën të punoni, u tha të kini mëshirë, të bëni nga herë mirë, të drejtën mos e lini, në arati të mos bini, të mos lini njerëzin, të mos e ngisni njerin, mizën u tha të mos ngisni, e ju njerëzin vrisni. Zdëgjuat Perëndin, po bët Zotë djallëzin, latë më njanë uratën, muartë dëmën e mëkatën, latë udhën e Perëndis, i ratë pas djallëzis, i vajt pas mavijes, nëmën e muartë pjesë. Me djallëzi e me mitë, u bë gjithë jezit, latë Musan e Harun, e u bë të Firaun, të tërë u bë të Nemrut, në zjartë Ibrahim në shtut, Isuf në përpak e shit, edhe sytë tuaj qit. Ai që shetë të vëllan, dhe vret të amën atan, s'ka pjesë pe njerëzie, edhe ndjesë Perëndie, latë Merjemen e Isan, u bët nga ta që e vran. Latë Muhammed Alin, pa bët jezitërin, harruat më mëdhen, u bët me mavijen, të mirën poshtë e hodh, të ligën në zute zjodh, po mëndja mos u gënjej, Zoti i Madh do ta shpërblenj. Kështu, pa ëndra të natë, pa ngrit me shumë datë dhe fjala i ndajnë sithik, në zemër e i dha frikë, ushtria e mallkuar u ngrit edhe duke shkuar vate në qofet të shkret që do të shuhej për jetë, bi përpara ushtria, pas asaj vinte fëmia. Ybejti qeni skëterës kishte dalë jashtë derës së qytetit, marë mënyrën e mbretit. Bashkë me qene pabes ish njerëzije qofes, ca armik e të gëzuar dhe ca miq të helmuar me të madhe kërcëllim, me pohë me shumë sqim, hynë në qofe ushtëria, pastaj hyri dhe fëmia në qytet të mallkuar që ishte për të rrëzuar. E pa Zejnel Abidin, Ybejdi që ngjan malin, pa shumë u zëmëruan, tha, po, fara sushua. Vate ndej në vend të tia djalli vete djallëzia, dhe tha Zejnel Abidin thirmani këtu tanin. Imami yn atë donte se po vdekje në kërkonte. Vate dhe pas shërbetori, nuk e la vetëm i gjori. Zejnepa u nis të vdes, më si mbeti fare shpres. Te Ybejdi në murvanë dhe ndenjë e fjallës si thanë. Ybejdi i tha, ti grua gjdeshe këtu, pa më thua, Zejnepa që ish grua trime ju përgjigj me madhe ngjime. O ti qeni biri qenit, jam e motra e mami Husenit, paske dhe fjale më thua, më nëmëron mua për grua, nuk u pi dheu të tërë, me të shpunë që kini bërë, edhe më nuk pendohi, s'kini turp të turpërohi, djalli ju u ka verbuar, mendjen u ka trumbulluar, pa bëni kështu të këqia, a u shof të Perëndia. Kështu se zonje gjithë grave, sa tëm e qytetin gjave, ishin mbledhur njerëzia, bërë posë mizeria. Ybejdi u zemërua, pa shumë u zgurdullua dhe i tha imamit tën. Po ti djalë ku ke qënë, në Qerbela pse s'të vranë, gjallë në jetë pse të lanë. Djali pak zumetua e i tha, pse më pyet mua, unë vdekjen kërkonja, nuk donje më të ronja, desh të më vrit ushtria, po më shpëtoj Perëndia, është dore Perëndis mi duar të njerëzis. Po pse të bëhej kjo punë, val çfaj kisha bërun?
Njeriu të jetë i mirë, pa kur të jetë e gërsirë si ju e si mbreti juaj, mirësinë e ka të huaj. Mua zemra s'më trembet dhe shpirti aq s'më dhambet. Gjyshën e tim ati e patë, edhe gjyshën e tim atë, unë i biri atyre ri kundrejt kësaj mënzyre. Kini goje të më flisni, këtu jam, përse s'më vrisni, s'qenë mjaft ata që ranë, pak e keqë, pse s'më lanë? Kështu tha djali me të qetë, Zoti i madh e i vërtet. Bën çudi njerëzia nga mendje, nga fjalët tia. Ybejdi ju shpërua, edhe shumë e gërsua, thiri merreni dhe vrisni, e tani ndë dhe ta klisni. Armikët e nëmur erdhë imamit si për i derdhë. Zejnepa me vrape zuri dhe dorën si për i vuri, pa thiri. O të pabesë, kombi ndyri mbavijes, vrismëni mua, se më rojtje nuk dua, bini të paudhë, bini, djalësin e mos e ngini. Tek thoshte Zejnepa fjalën dhe e kishte pushtuar djalën, pleqte vjetër e të ndjerë, si Erkami me të tjerë, edhe shumë miqe trima që i mbuloj nga shërima, se besonin Perëndin të tërë më kam ungrin. Në mes tyre një burë thiri, kjo s'bënet kur. Ish një djalë i holl i gjatë, pa vu dorën në shpatë, njerëzia u përzien Ybejdi e doj qofen, pa u trëmb e dorë hoqi edhe pleqësin e ndoqi. Zejnepa me pleqësin dhe me Zejnel Abidin e me shërbëtorë shkuan, nga rrezik i madh shpëtuan. Shtëpi gati kishin bërë të ri fëmia e tërë, në atë shtëpi dërguan dhe botën e ndaluan, vunë njerëz të mos lënë, as gra, as bura të venë, pa erdh e u përzije qyteti, u ngrit më këmbë rëmeti, Ybejdi për të qetuar, botën e për të pushuar, Zejnel Abidin e gratë, i nxori gjithë me natë. Nisi 5.000 vetë, i dërgoi në Sham të shkretë. Mi gjithë ata ushtëtarë, shimrin e vurit të parë, edhe hasin e zehir, dy armikë të pështirë. Naim Frashëri, kënga e 18, Qerbelaja.
Nxitoni të regjistroheni tek Udha e Shkronjave, organizatore e Olimpiadës Kombëtare.